Pas të kalojë të ftuarit në studio live, kemi disa lidhje direkte me kolegët tanë për shkak të situatës problematike në disa qytete, për shkak të rreshjeve të dëndura të shiut në minutat e fundit. Do të lidhemi në këto momente me Mahir Angullin, i cili është korrespondent i Report Televizion në Dibër, pasi ka një situatë atje, ka patur edhe një aksident me një viktim dhe dy të plagosur. Mahir, të përshëndes linja me njerë për ty, na përshkruaj situatën më të fundit në zonën e Dibrës, por dhe problematikat me rrugën e Arbit e të tjerë. Po, Arbit, mirë mbrëmë. Fakt, i gjithë qarku i Dibrës është përfshirë nga rreshtje të shumë të shiut, por edhe stuhi, erët, porta, ku disa zona, disa fshatra malor kanë gjetë mbetur pa energji elektrike, era ka dëmtuar edhe disa qati në qytetin Burqizës ka qenë shumë e fort, pra ka dëmtuar disa qati banesës, ndërkohë që shumë fshatra, pra të njësizve administrative Zërqan, Burqiz, në Dibër, Selishta, kanë vetër pa energji elektrike për shkak të erave të forta, pra kanë kputur telat e linjave të tensionit. Ndërkohë lidhur me aksidentin e ndodhur në rrugën Ureqeneci-t një brasht, është afër Ramllagorës shuet, ka dal një mjet nga rruga si shkaki lakështireve në rrugë, ku ka humbur jetën drejtuesi mjetit dhe janë plagosur dy pasagjerë të cilët u fonë me këtë lakim, me drejtim librasht. Mirë Mahir, nërko masat që janë marrë nga ana institucioneve, cilat janë, që fëse mund t'i themi shkurtimisht? Po, unë kam patur komunikime me emergjensët civile të shtabit ngritur edhe në prefekturën e qarkut Dibër. Grupe janë në teren për shdo blokim rruga apo janë në gadeshmërit të do. Ndërko, punojësit o shëhes janë në teren për rikëtimin sa më shpet të energjisë elektrike në këta fshatrat të cilët janë pa energji elektrike po të thujse prej 24 orës. Mirë, të falenderoj Mahir, në qofse do ketë reja, do rilidhemi për sëri bashkë. Falenderit dhe punë të mbarë. Falenderit.